gjatë gjithë sezonit së verës ke qenë pranë ekranit të televizionit kanadian. E në vazhdem, ne në studio kemi mrekullit e mbëlsirat e verës ditë për dyshe, pak ta nuk ishëm kon asna kaq të mirë me juve, edhe sore kaq mirë nga zëtare ta nuk ishëm mujtë mi pa, mirë se keni ardhë. Që që kemi majt men shumë gjatë, edhe me stafin kemi kalu ekstra mirë. Shtë që ku një projekt te për e kom dasht. Cilin nga storje tu e ki kështu ma favorit? Një që i kom bu, jo, me vu kësa me qytetarë, so ku në te i manajse dhe më patë pëlqy. Edhe kjo prom që e është transmitu ku në informative dhe mirë. Në faktu në tash dje ka qenë një bletë punëtore e pazëshme, e cila kanë kontribu shumë në emisionin Vera Vjetë, pa dyshim puna e gjithë cilës së rejnë. Në është me qëtë rësion bërësi, ashtu. Oj, më të mësë më dhe. Po, ali bresura atove, me dzeje që le shishën mikrofonin, ti e nona vakive që thojnë. Ka të zonat që ka të ndodhi. Falenderit edhe njëherë që është knallësi që jam këtu, po du me potencu që kjo nuk është projekti vetëm që televizioni joni gazetarve ka dëshmu vetën kush jemi ne, që ka mundin me bo si gazetar 3, kështë që qka së më ka ndodhë në këtë muaj, po... Jena knaqë. Jena knaqë, edhe ashtoni ma i men takimet e para që i kemi fillu, kemi thonë që kemi me u knaqë në këtë emision, për para se edhe... Vesh kena me kesh, Eli, vesh me kesh. Edhe po besoj që jemi të e përcjellë. Vesh kesh ne. Që ashtoni, për një me jem shumë i knaqë me këtë ekip që e kemi pas, a ma e di që dhe një në fund keni me i përmend gjitha ta, po për një me puna ju në shijet e ke punë mirë ose keqë, opinioni e ka atë mendimin e vetë për neve, kështë që më lejoni që ta kem knatësin që ti përmend ndoshta pak regjin të Filupin Aserit, e Besit, e Arment Parduzit, e Bujarit që janë keqë për një me nështa në se cilin projekt, ndoshta me thonjë për këndit tim nuk më ta kënë, po... Kushtrimi, Argenti, Genci... Po... Ku jeni ju ka mërë marrë atje? Arjone! Vala ma japët mundësin, mi falenderu, hajt falenderu! Edhe qëta së nga dimë një që? Po dhe e gore, se di që i përmendin ju, po për një menë ashtë tonë që është projekti i disot që e realizojmë edhe me një farë formë janë gjesim ka pokin qështu. Shumë i sukses, shumë kështu që një falenderim shumë i madhe atyune që në rrinë besnik, sigurisht cilët janë shikuset edhe, po besaj që nuk kemi me ndalë, me ka që kemi përshëm senet mira, prej më nxesit e deri në Naserit, po thotë, në abonë e mishin kukra. E di, të Naserit përshëndes shumë i e. Edhe një falenderim Naserit për ndryshë, gjithmonë, mi edhin të regona pak të që ke kalu këtë mund. Përshëndetje, përshëndetje. Mirë njerëz. Mas pari, nuk e di pse sonte, para se me dojnë transmitim, u bo një farë lomë shri qëtu për emocioneve, nuk e di pse, se zakonisht jom tip... Ski pas flia asë atë një një. Jo, jom tip shumë i qeltë dhe pa komplekse, pa emocionen para kamerave, po nuk e di pse sonte... Nuk e di pse sonte, ndoshta që edhe një farë ndjesia, ashtu që për një me, për mu konë... Një eksperiencë shumë më rëndësishme edhe shumë e mirë, edhe përdu me ju falenderu krejt stafin që më keni pritë shumë mirë edhe kemi kalu te për mirë këto ditë, jënë të parushme për mu. Cila ditë 5 ditë e fundit, a? Jo, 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 prej fillimit e misioni. Êshtë ndriti vesh një ditë e ka pas pëshim, me një darsëm ku më shku edhe ajo sështë pëshim, po ku më shku në darsëm kiker djelit, po gjithësësi ka qenë një sfit shumë interesante, bukur, eksperiencë shumë e mire verës, është 35 net, ose letemi 6 javë kemi qenë në transmitim të drejt për drejt,
Kemi pas mbi 50 figura të ftuara, se i kum numru sa. Gjithsesi ka qenë e shumë interesante me i pas edhe në ambientet të televizionit Kanal 10. Shumica prej tyre mbase kanë ardhur edhe për herë të parë dhe kanë pas çfarë infrastrukture televizive kemi këtu edhe çfarë kapaciteti kemi, por të cilën kemi pritur të gjë. Po, i kena prit shumë mirë. Gjithsesi, ne ju premtojmë edhe shikuzve që fal... Na hu pak rani kështu më në ndërprej, po... ne i premtuam edhe shikuzve pak me herë që skema e rej programore në shtator dhe tjetë shumë e pasur, si asnjëherë më parë, duke filluar nga ndryshimi mega kështu më i madhi nga mëngjesi, pra nuk do t'jetë me Arben Ameti si qeni mësuar, ai do t'jetë me një super emision të Galatës, edhe besa ne i kemi pa dhe studio në Galatës, është një studio fantastike, e lëzëshme shumë e mirë, s'ku dishtë ndritja për bën, për i vdo ka shumë, veç pësë është emisioni drejtorit, apo cëndë arsye? Jo, do t'jetë emisioni i mëngjesit pashtu shumë i rise. Qëta dhe i samit. Okej. Por do t'ketë edhe emisionet e tjera, ja, pra po dele dhe stilja e Galatës. Ja, drejtori jonë. Unë me zi përpresë si edicion, sepse gjithmonë humori i Arben Ametit ka dëshmuar se mundet me pru të qeshura dhe sarkazmet të ti, kështu që atë do e shohim me musafirët e ftuar. Dhe tjetë hambari, dhe tjetë koncerti, dhe tjetë Valdeta Jazi. Unë edhe Vale kemi këtë problem, gjithmonë kur filloj me qesh është problem pak më ndoj, kështu që është normale. Shumë normale, Val, ndeshëm, jemi në shtëpin tonë, pse jo? Val, hajde po i komentojmë. Val, të dhe shumë mirë, sa që në ajnë mësion fillem, gjithmonë këmë thonë, veç me kesh, ja u bëjsh, veç me kesh, veç me kesh. Kërës edhe Val, nuk ka këtu veç. Jo, shumë interesant që gjatë rukëtimit tim në televizion, e këmësu dhe që të pjesën që shme e menagju, po fatë këtësesht ka njerë kur... Po, në që ose më pëtni për një moment ciklat që më atë ditë të e prezentu, e patëm Gramas Vokrin, dhe të njësa prezentova këto moshkonjat e cilat gjatë verës jenë shumë dukshme, unë e përbiva një. Që që me mbajt men për këtë emision. Okej, pas ke nëzirë hakun atyre, të gjithë mushkunave që kanë ngronë ty një kohë, ta është të nëzirë hakun atyre. Po, Radi qa ke komenti maj ëmëll, se në qovë se është të më përcil, nuk po besaj që janë pushime. Mushkunja ke me shëqe. Besa ime që tha doj, qa që mirë që fletë, edhe mushkunja të kanë atë zilin që vinë edhe për me të ngu, po unë nuk pengohëm se ka qenë sfide vërtet, do më thonë është penguar nga Mickoja, si më sta dramatizojë. Gjithsesi, jam komentu shumë edhe flijat e Milindës, syzët e saj të pilotit. Syzët e pilotit. Një qënë komente i ki marë, të shka. Ma shumë të në staf, një mbo. Janë të preqme dhe janë normalja. Në fakt ka qenë. Kur punon edhe flasin, kur s'punon nuk flet kërkosh, kështu që është shumë normalja, Milinda. Gjdo puni ka anët pozitive dhe negative. Edhe na e dim që televizioni qëtu i ka komentet negative du të mi prit gjithmonë, po kryesoria është që mi mirë prit me sa ma letësi. Du më thonë, mës me ndiku kur gjatete. Ka raste ku ndështë ta mund me ndiku diqka, po kalojnë krejt ato. Esenca është që me do është punën, përderi sa e dënë qëtë punë që dhe mës gazetarim punën televizion. Unë jam shumë, vici, se tashë të bote e fatë përlasë dhe mjë, në vidi së janë pajtimin, do shta edhe regjia që Vlera edhe Milinda, se në emisionin pas dite që tashë bojë njëmë, do shta janë shqyqërës që keni ardhë, kështu me pletë këtë të përime, keni dhe shumë energi, sa të shonë një më unë një më shqyë për energjin e mirë, kështu që... E, ku pëtë me dojë. Të golden era, me nësaj. Shë që farim të jetë që keni onë. Spa për se vërë. Më stanin, palë, më stanin. Ujë rëgove, po se stani. Atëherë, pra, sepse mua betë tona nuk kanë të ndalur, po e kemi një minutash të taktuar edhe në seri mës në bëhet nervës, kështu që në serë edhe një falimderit, po gjithësi. Më shtarojnë sa përshëndesim edhe Blendin. Po, Blendin. Blendin, po besoj që kja me përshëndim me në... Wow, qa Blendin, qa Blendin. Blendin, të përshëndesim shumë, e di që duke u knaqë dhe ne shpresojmë që të përshëndesim shumë. Blendin, të përshëndesim shumë, e din të përshëndesim tona që këmi zverën dhejtë dhe me zdi me tonë shumë falimderit publike, është definitivisht jeshtë shumë i mirë. Po,
Kemi pas nderi me punu po ashtu me një djalë si Blendi, një gazetar fantastik, edhe po urojmë që shumë shumë mirë, me të cilin shpresojmë të gjatë. Urimi ditë lindja, Blendi.